Hamas i akuzoi Shtetet e Bashkuara se kanë shtuar paraqartësitë pasi propozimit tanishëm amerikan për ambushim në Gaza, për të cilin sekretari amerikan Antony Blinken deklaroi se është i pranueshëm për Izraelin, ndryshon nga versioni më parshëm me të cilën ishte pajtuar grupi militant palestinez. Sekretari Blinken, i cili ndodhet për vizitë në Egjipt, tha se ende ekzistojnë çështje të ndërlikuara për të cilat nevojiten vendime të vështira nga udhëheqësit. Grupi militant palestinez Hamas tha se versioni i fundit i propozimit amerikan për arritje në armpushimit në Gaza devijon nga pikat ku ishte arritur pajtim më parë. Hamasi akuzoi Izraelin dhe aleatin e tij, Shtetet Bashkuara se janë të pasinqertë, duke thënë se propozimi përditësuar shkakton paqartësi të shumta dhe nuk përputhet me variantin që u propozua grupit fillimisht. Grupi akuzoi Izraelin për kushte të reja që bien ndesh me propozimin amerikan, i cili, siç than zyrtarët e Hamasit, parashikon të tërheqjen e plotë të Izraelit përmes dy fazave dhe një armpushim të përhershëm, ndërkohë që Izraeli po kërkon armpushim të përkohshëm për 6 javë dhe praninë e forcave të tij në dy korridore, përfshirë në vendkalimin kufitar me Egjiptin.